Selia aktuale e Partisë Demokratike, e cila në datë 8 janar 2022 ngjante si një kështjell e fortifikuar dhe në arenë lufte. Për ata që nuk e din, duhet thënë se nuk ka qenë gjithmonë objekt zyrash për parti politike. Kodina e PD-s, e cila nga kundërshtarët e vet politik vazhdon të thiret me sarkazm shqup, shtëpia qendrore e Ushtrisë Popullore, ka ndëruar disa herë destinacion. Aktualisht ajo është një objekt me pronësi të kontestuar nga dy grupime brenda Partisë Demokratike. Veç të tjerash, ajo më herët ka qenë edhe seli kulturore e Ushtrisë, ku sa për kuriozitet, mund të nënvizojmë se Krushka aktuale e Berishës, Mimoza Mevlani, nëna e Arminës, e fejuara e Shkëlzem Berishës, ka pas punuar për vite si pjestare dhe soliste e trupës së valëve në asamblin e Ushtrisë Popullore. Por si është historia e kësaj molle sheri, që përveç arsyeve të tjera, ka ndarë partinë më të madhe opozitare në dy pjesë. Shtëpia qendrore e Ushtrisë Popullore u krijua në ditët e para pas çlirimit të vendit si shtëpi oficerve, me funksion kryesor, trajtimin ushqimor dhe organizimin e veprimtarisë kulturore argëtuese të tyre. Në vitin 1946, veprimtaria e shqup u zjerua në 5 sektor: i kulturës, i fotofilmave, funksion artistik, i fizkulturës dhe i prapavijës. Në vitet e më pastajshme, shqupit ju shtuan edhe sektori i krijimtarisë letraro-artistike, i muzeve, i arteve figurative dhe ai i kinematografisë. Në vitin 1975, sektorët e krijimtarisë letraro-artistike, arteve figurative, kinematografisë dhe ai i ushqimit social ju hoqën. Prona në të cilën gjendet sot Partia Demokratike, në fakt, u është njohur nga shteti shqiptar pronarve të vjetër, trashëgimtarve të Sadete Toptanit, Marion Toptani, Eduard Toptani dhe Raimond Toptani, të cilët aktualisht janë në shtetas amerikan. Ata kanë të drejtën e pronësisë mbi një pjesë të trualit mbi të cilën është ngritur godina e shqup. Të sipër përmendurit, e kanë fituar njohjen e pronës me vendimin numër 827 datë 8 prill 1996 në Komisionin e Kthimit të Pronave. Në vendim thuhet se Sadete Toptani është pronare pronës regjistruar në regjistrin hipotekor me numër 1229 nëntor të vitit 1918, shtetëzuar më 1950. Sipas ligjit, ata kanë të drejtën e parablerjes në rast se objekti mbi pronën e tyre do të privatizohej. Por shteti shqiptar në fakt nuk e ka privatizuar. Qeveria Berisha, në ditët e fundit të ekzistencës së saj, ja kaloi në përdorim trualin dhe objektin Partisë Demokratike, duke e lënë gjithnjë në pronësi të shtetit. Pas vendimit të qeverisë, ish ministri i Brendshëm Flamur Noka u ka dërguar një shkresë pronarëve të ligjshëm që të largoheshin nga territori ku ata kishin pronën, edhe të regjistruar në hipotekë, pra obori i shqup. Ministri i urdhëroi të largohej nga prona, sepse ndërtesa do t'i kalonte Partisë Demokratike, dhe ashtu u bë.